Çfarë firma keni? Firmë ndërtimtarie i kem. Ndërtimtari. Punëtor të në sene. E punëtorët e tu, çfarë, a janë të kënaqur me rrogën që? E një punëtoria, so i merr punëtori në xhep, 3500, 4000, postre ka, po, postre ka. Jam i kënaqur se kur punëtorët punojnë edhe fitojnë mirë, edhe unë fitoj shumë. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. A po na tregon në cilin vend je tu shku? Jam tu shku në Itali, në Gjenova. Në Itali. Gjenova. Dhe me thonë je kon për vizitë në Kosovë. Po, jam kon vi shpesh. Sa ki nejt këtu? Ja 4-5 ditë. 4-5 Po, ditë. po. A dolën mjaftueshëm këto ditë? Jo s'mjaftojnë kurrë, po ma mirë pak se Ma hiç. mirë pak se hiç. Qysh i kalove, qysh të Mirë, pritet? mirë shumë, mirë shumë si në familje mo. Si në familje. Mirë shumë, vi bukur shpesh, vi thuje çdo muaj, gati vija ka herë ma shpesh. Sa pare po i lën në Kosovë? Por pikim edhe këta të furtë, edhe këta këtu e Edhe këta. harxhojmë ka pak, po mirë është. Mirë, a po ju ndihmon hiç këtu në vend? Po mundohem njëri mu, po edhe këta punojnë shumë. Edhe këta. Edhe këta punojnë shumë. Apo menon që nëse po janë tu punu mjaftueshëm në Kosovë, apo nuk janë tu punu mjaftueshëm? Jo, si mas meje mirë, janë rrjedhat mirë, janë tu punu shumë mirë, në përgjithësi, jo veç familja jem, po gjithë janë tu punu mirë. Po, tradita e punës ka gjithmonë hapësirë mu përmirësu gjithmonë e ma shumë, a din? Është mirë mi bo punën si traditë pak orare e sen, a din? Se unë isha thirrësin njerëzit, klientët e tyne, edhe në 10 natës, në 10 natës nuk është punë. Si mas meje, a din? Është janë do orare dhe sen e ditë i mësojnë pak kështu, po përgjithësi mirë. Për një kohë të shkurt kanë bo hopa të Kanë bo mëdhej, hopa. si mas meje punë. E tash janë hek vizat apo i bën thirrje më armë ju me të vizitu atje? Po vinë shpesh këta, i kanë dokumentet edhe vllaznit e mi, se na dy jem atje i kem firmat tona, qysh me thonë, jem Çfarë firma keni? Firmë ndërtimtarie i kem. Ndërtimtari. Punëtor tonë e sene, e jo këna bo edhe këtyne dokumentat, dy vëllezërve tjerë që e kem këtu, nonës e nipit e sene, po Dhe më shyqyr thonë s'po gati kanë nevojë krejti më. pas këtë marrë. Po dokumentat i kanë edhe këta, po vish vinë me na vizitu. Vish me ju A din vish me na vizitu? Nuk e dojnë me lëshu Kosovën. Jo, ma mirë është, ma mirë. A Ma, ke ma menu me mirë. u kthy në Kosovë ndonjëherë? Gjithë, që 25 vjet që jam atje, gjithë ku menu mu kthy. Mu kthy. Po mu kthy s'ku mujt hala. Hala s'po munesh. Zërë nështë për punë që po vi shpesh, e tani po furnizojnë pak me do oksigen këtu, e po manë qaj pak, mas një muj ditë po më shën, po vi apet. Apet po E vjen. shpesh po vi, kësure me rëndësi që mirë, këtu gjithë s'ka edhe i... E familjarët e tu, fëmija ose kush do qoftë, a menojnë me u kthy këtu me thojnë Unë i kam edhe fëmijën atje edhe shoqen, gjithë na edhe ëndrra ku shumë, shumë ëndrra shqip, ëndrra të Kosovës. Po nuk i dihet, nuk i dihet si thonë një farë fjale kysmeti, ndoshta një të ardhme edhe kthehum, se veni jot është veni jot, na me punë, me krejt jem, mo jem që 25 vjet atje, na shkon gjithçka ma shumë se në rregull, po nuk është edhe porja krejt diçka. Normalisht. Se këtu nuk vi në për me fitu shampi mërsar, vi ka shpenzime, bileta në Me thonë paga po që si i ki qyre. atje janë të mjaftueshme me i mblu shpenzimet e tuja. A po, po, ja, po, ja për ato s'muj më anku. Po e këtu të na çfarë mendimi ki për pagat në Kosovë? Po si mes me nuk janë pagat e vogla, tash nuk muj me hinë detale, po njerëz do të me, edhe më shumë ndoshta mi dosht punën, secilin në atë fushën e vet, në atë rremin e vet, a E din. punëtorët e tu çfarë, a janë të kënaqur me rrugën që ja u jep? Atje që i kam, a? Po. Besoj që po, vëlla. Dhe a ka Besoj pas që rast po. se dikush ka thonë nuk jam i kënaqur me rrugën që e kam rritma? Jo, vëlla, nivele më të naltat ku janë, unë them drejtë, jo, se ka A njerëz që mundesh që me na shumë tregu sa e keni rrugë mesatare? E një punëtoria? Po, e një punëtor. Po tash atje në Itali llogariten jo bruto po netto, llogaritet Netto, so i merr punëtori në xhep, Normalisht. i merr 2000 euro, të 2000 postre ka, euro, po, po. postre ka. A e netto mundet me konë 3500, 4000, a e bruto po du më thonë. Po, Po në Itali nuk llogaritet, e, qysh më thonë, ato tjera që ati në shteti, se unë i paguaj ato, shampi marrë, jetu punu të une, Po. ato kontributin e kasedile, qysh i thujnë këtu, krejt ato sigurime që janë, unë i paguaj. Si shë punëtori heq ato, drejt ja paguaj shtetit. Drejti ja po. Punëtori i merr të postra, i shtit Postra, 2000 do euro të në xhep. thonë banqadon. Morë tash sa orë i ka bon shampi marr, plus kur bje Plus shi, orë shtesë, ekstra e paguaj. orë shtesë paguhen ekstra, Ekstra, normal, jashtë buste, jashtë Po. asoj, paguhen ekstra. Jam i kënaqur se kur punëtorët punojnë edhe fitojnë mirë, edhe unë fitoj shumë. Po, çashtë. Normalisht. Po. Na të urojmë rrugë të mbar, edhe Faleminderit. të presim apet më arë. Faleminderit. E faleminderit shumë që Mirë se ju gjomë edhe juve. Kalosh Mirë mirë pofshim. tong. Mirë pofshim. Kalosh mirë tong. Ku e keni uftu? Këto bashkë- me një diskotekë Na. kemi ngiftu. Yes. Më jam që 25 vjet u bo. Që 25 vjet Po. jeni bashkë. A të kam jetë marak me marrë një shqiptare? Po, shumë. Ama gabim kum bo. Se Gabim. parin guru e kum pasën grek, dy tynere imi marrë. Em kjo dy tynere, em unë dy tynere. 5 kemi, kjo dy ka, unë tri kom. Përshëndetje, a mundesh me na tregu si e keni uftu, se ku e keni uftu? Këto? Bashkë, po. Aa, bak ne soruyor. Ne soruyor? Nerede tanıştınız diyor. A nuk është Palavra shqiptare? atma lütfen. Yok. Palavra atma. Ama e, asi e, qështu një galeri slik shaj ndojnë kështu të madhe. Aty kjo këshyrke, Ya, unë ya, no, kështu no, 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 no. It's, gene Tone- atıyorsun ya. Dale. Sıkıldım ya. Tone unë No, dorën no, no, ja. no, no, it's not true. ja, It's not true. It's, S'po thot imagine, vërtetën, a? imagine it again Jo, something. she, It's not me there. një, me një diskotekë No. kemi ngiftu. Yes. Për një Po, me? po, Ah, po, yes, me but Ku, në cilin vend? Istanbul. In Istanbul. Në Istanbul. Istanbul, E po. kur e For pove, one cili ke uvertür. mendimi yt për ta? Bir açılış. Emne, Po, y, yti. A jeni taku të u këshyr? të këshyr, të këshyr. Aha, ta na shkuve e Tone more kjo ku. koron pa, ase ra, baj, u, u bajeldis për mu, ama që 25 vjet u bo. Që 25 vjet Po, jeni bashkë. ama dy tynere jemi martu. Em E- kjo dy tynere, em unë dy tynere. E, apo më tregon cili është çelësi i dashurisë juaj? Ç- Çka duhet për me bo për me pas një jetë të mirë e, bashkë me? Du shumë A mu mendon dasht. që duhet edhe besimi me kon? Po, po, duhet. A ki pas paragjykime kur ju ki thonë e kom njoftu qëto? Gjithë vetë. Po, Qa të kanë thonë njerëzit? A të kanë thonë jo, kjo s'ban, jo... jo, jo, nuk në ka thonë. Super ka thonë, shumë mirë. A të ka met marak me marrë një shqiptare? Po, shumë. E pse se ki marrë një Se shqiptare? di kësmet së bo. Se bon Em no, kësmet. Preshevës jam une, I preshevës. po, em nonën, em babën, këtu kum letën unë Preshevë, ama gabim kum bo. Se Gabim. parin gru e kum pasën grek. Po, jo, nona baba kam folën shqip. E Te kjo a shtëpia. din ai fjalë shqip? Jo di, mirë, mirë, po, po, Qëto Po, e qëto e traditat shqiptare, a i din? jo. Asnjë s'ja ke mësuar? Jo, ajo muje nuk kum, kam mësu për frangisht me mësu, e unë se kum mësu shqip. Hala se apo lyp kjo apo kërkon me mësu gjuhën shqipe? Po, e do shumë. E po, don po, gjuhën po, shqipe. Po, po. E Ama s- mësuse është kjo për fiskulturë, Mësuse? po, Ka tjerë. Fransë, shkollë ka në Istanbul, aty, E i kryn Po, punën që e po, ka. po. Apo më tregon kur po veni këtu, e, qa po thot për këtë vendin tonë, apo i kjo pëlqen? dy tynere po vjen, e, sefte këto po esme, unë shpesh vi. Shpesh vjen këtu, Po, pa po, to, po, po, shpesh, A- unë një, mujt një herë vi, një herë në muaj. po, po, ese, E sa po të merr malli për këtë vend? u e du unë shumë. Em Kosovën, em Preshevën, shumë e du. E don shumë. E Istanbullit më shumë a e ki du. menu me u kthy krejt me marr bashkëshortën edhe me marr me jetu? Valla zaten po këshyr me shtëpi, në shtëpi me marrë, që bazen, në shtëpi thonë jo. Po po pe Po, di, po, një, një një shtëpi, shtëpi me e, marr ose po. një banesë. Po, banes që kështu. Me marrë në jetu Po, këtu me krejt. jetu, po. Aha. Me E- jetu, me shku Istanbul, me ardhën. Po, Mu ku e, këshyr na me, thënë. po. Tiranë kjam aty këshyr, ma ma jo, kjo vende ma mirë për neve. E familja atë ka thonë diçka për e, Jo, jo, 5.000 kemi, kjo dy ka unë e tri kom. Aha. Po, do me thonë je kon edhe ma herët me grek. po, po, A i, grek. ke, a i ka pengu kësajna që je kon ti edhe një herë? Jo, të, ju më dajt me ato, Jo, do. tone, një dy vjetë tone, kjo A- 20 a i vjetë. shiheni? Gjalë bre, bre, gjalë, Gel, që gel, pi vjen marrë, sa. i vjen marrë, s'ka, Po. faj. E, a e shihni me, atë pengujnë fëmija saj? Po, po, hiç s'ka problem. S'ka problem Hiç, hiç. hiç, I hiç, këshyrë se me kon të vetë. Hiç, hiç. E ti, a i takon? Ama ju rrita, ka 35 vjet i kanë, pi mu je ma e madhe, jo fëmijë. O, sa E mirë. ma jo, unë A i shtat- afron se me kon fëmijët e tu? Po, po, po. A ja u kështë sugjeru krejt njerëzve që ndohen, po, që po, kanë hiç, fëmijë, hiç, mos hiç me- problem s'ka, hiç problem s'ka. E çfarë Qysh mendimi? thonë, em nip të vogla, nip i thonë, Po. pesë i kemi, hiç s'ka problem, e ma ta shkimi, i thanë kësaj në tata i thonë. Tat. Që do të E thotë me atë gryn time e shifën, folin, të moqën. si pengon. Jo, jo, hiç, hiç. A ki diçka me ju thonë? E, nëse e shohin këtë intervistë, të paktën me dëgju nëse ju thu diçka aty. Valla, për të mirë, që me thonë, kejt mirë, apet, Krejt. luftë mos bot, jo, e? inshallah. Inshallah, luftë mos bot, rrenë mos bot, E vërtet, inshallah nuk ndodhin po, këto. inshallah. Na të falenderojmë shumë që ndave kohë e paç Inshallah. fat e sukses me Faleminderit. bashkëshortën. Hajde, Gjitha të mira, tonë.